ditën e sotme. Sokol, mirë mëngjes, përshëndes. Përshëndetje Alda, gëzuar Pashkët të gjithë besimtarve katolik. Në fakt, këtu në katedralen pra katolike në kryeqytet, vjon të mbahet mesha e Pashkëve, nisur që prej orës 10 pra të mëngjesit, rreth një orë më parë. Një numër i konsiderueshëm besimtarësh kanë ardhur dhe po luten për ditë për të mira, për këtë fest të bekuar, dhe që sigurisht nuk mungon harmonia, hareja, urimet e shumta mes njëri tjetrit. Mesha në fakt pasohet në kishën katolike nga mesha e mesnatës, pra që është mbajtur fillimisht nga ana e besimtarve katolik, të cilët janë rikthyer sërish pra në këtë mesh të paraditës së sotme, dhe pa diskutim do të vijojë më tej me vizitat në për familje, me urimet e shumta, të cilat sigurisht do të jenë në çdo tryezë pra të besimtarve katolik, dhe që padyshim ajo çfarë është vërejtur edhe përgjatë ditës së sotme, ka edhe një numër të konsiderueshëm personash, kryesisht turist të huaj, të cilët në fakt kanë rastisur pra që për festën e Pashkës të jenë në Shqipëri dhe nuk kanë hezituar që të afrohen dhe të vinë të kryen ritet fetare të meshës edhe pranë katedrales katolike, ku sigurisht ditën e sotme ngjarme e bukur se kur, pra edhe në këtë mot kaq të bukur të ditës së sotme, dhe që patjetër pasqyron dhe rrezaton atë mirësinë e besimtarëve përgjatë ditës së sotme. Pa diskutim që kryefjala kësaj feste janë vezët e kuqe, por dhe jo vetëm simboli kryesor, pra ku patjetër nuk mungojnë në për tryezat e besimtarve, dhe është ai riti i thjeshtë i thyerjes së vezëve mes besimtarve me njëri tjetrin që e bën ndoshta të veçantë këtë festë të rëndësishme pra të besimtarve katolik. Pa diskutim që në minutat në vijim do të kemi edhe komunikim më të afërt me besimtarët për të marrë urimet e tyre për këtë festë të madhe pas përfundimit edhe të meshës, pra e cila po mbahet në katedrale në këto momente që flasim. Sokola, ka brënda katedrale zyrtar të lartë të shtetit apo priten që të vizitojnë sot katedrale në Shëmpalli me rastin e Pashkëve? Pa diskutim, Alda, pritet që në minutat në vijim në katedralen katolike, pra të vinë edhe krerët më të lartë të shtetit për të uruar për këtë festë të madhe. Të paktën rreth orës 11:30 është paraemëruar vizita e presidentit të Republikës Bajram Begaj, i cili përveç takimit të ngrohtë pra me krerët kryesor të kishës katolike në vend, pritet që të ketë edhe një komunikim për mediat në lidhje me urimin e tij të përzemërt pra për të gjithë besimtarët katolik përgjatë ditës së sotme. Në vijim pritet paktën është konfirmuar deri në këtë moment edhe ardhja e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, por edhe të tjerë pra pushtetar, të cilët pa diskutim do të vinë për të dhënë urimin dhe për të qenë pra afër besimtarve në këtë ditë të madhe dhe të rëndësishme për të gjithë katolikët, të cilët në fakt festojnë në këtë të diel pra për festën e madhe, pa diskutim pasuar edhe një javë më vonë edhe nga Pashka Ortodokse, e cila pa diskutim festohet nga ana e besimtarve. Mirë Sokol, faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Ishim pra në këtë komunikim me Sokol Demon nga katedralja Shëmpalli në Kryeqytet.